Sot hyn në fuqi traktati I Organizatës së Kombeve të Bashkuara për ndalimin e armëve bërthamore, cilat, siç dihet, vijojnë përbëjnë një kërcënim serioz për njerëzimin. Ne do të flasim sot me dy aktivistë cilët janë duke u marrë me këtë çështje, Suela Lala në Tiranë dhe Daniel Hogsta, I cili ndodhet në Zvicër, ai ishte me Fushatën Ndërkombëtare kundër armëve bërthamore, na bashkohen sot për të folur pikërisht për këtë temë të rëndësishme. Mirëmëngjesi Suela, mirëmëngjesi Daniel. Atëherë, Suela, dua ta nis me ty në fakt edhe për të na bërë dhe një prezantim për këtë punë që ju keni bërë, sepse ky është një dokument që është hartuar nga fondacioni që ti drejton pra së bashku dhe në mbështetje me Fushatën Ndërkombëtare për argëzimin e armëve bërthamore dhe deri më tani 50 shtete duket që e kanë ratifikuar atë dhe ne duam të dimë, Suela, cili është pozicioni I Shqipërisë në lidhje me të? Më lejo ta nis me faktin që kjo është një ngjarje historike që për herë të parë armët bërthamore konsiderohen të paligjshme me hyrje në fuqi të këtij traktati pikërisht ditën e sotme. Kufiri prej 50 shteteve është kufiri për cilin ky traktat ka vendosur përpara se të hyjë në fuqi dhe ky kufi pra sot është realizuar dhe kjo gjë ka ndodhur. Ndërsa për sa I përket Shqipërisë, Shqipëria është pozicionuar aktualisht kundër këtij traktati, duke qenë edhe vënë në ombrellën e NATO-s, mbranën mbrojtjen e NATO-s, por duhet të thënë që ka disa figura të rëndësishme politike publike në vendin tonë, si Recep Mejdani, Fatos Nano, të cilët kanë bërë thirrje publikisht për Shqipërinë dhe vendet e tjera të cilat nuk janë bashkuar këtij traktati, të bashkohen atij. Po cilat janë argumentat që Shqipëria del kundër, Suela? Besoj që këtë pjesë mund ta mbuloj më mirë Danieli. Patjetër, sepse kjo është interesante. Do të ta pyesim Danielin pra se si qëndron çështja në rang global dhe pozicionimi I Shqipërisë lidhur me traktatin I OKB-së. Daniel, could you clarify to us as to what this the treaty is about and where Albania stands? We find out we haven't signed it yet. So tell us about the importance of this campaign and about the position of our country. Absolutely. Well, the treaty is, I mean, it's really the culmination of decades of work by activists like Suela and others, and also by the survivors of the nuclear bombs. Ky traktat është si thua fryti I dekadave të punës nga aktivisti Suela dhe shumë nga ata që kanë mbijetuar nga krizat bërthamore. And what the treaty prohibits, I mean, it's really the first, and the reason it's so important is that it's the first comprehensive prohibition of nuclear weapons. It puts nuclear weapons on the same legal category as other weapons of mass destruction, chemical weapons and biological weapons. Rëndësia e tij është sepse ligjërisht është I pari traktat I cili I bën të jashtëligjshme armët bërthamore dhe I vendos ato në të njëjtën kategori siç janë edhe armët kimike për shembull. So unfortunately, the position of Albania is that it has not it's chosen not to be part of this treaty yet. Albania was also not part of the negotiations. Of course, it followed the position of other nuclear umbrella states in NATO. Fatkeqësisht Shqipëria nuk është pjesë e këtij traktati, pra ka vendosur që ndjeki rrugën e shumë vendeve të tjera anëtare të NATO-s. Nuk ka qenë as pjesë e armëve, si thua, negociatave për këtë traktat. Can you tell us about the importance? Why is it so important that this campaign goes on, be it locally or globally? Right now we're looking at the screen at a timeline of other treaties. Pra po shikojmë në ekran se si në kohë të ndryshme, Olona, nëse ndihmon, pra nga 1972 fillimisht janë armët biologjike, ato që janë ndaluar. Pastaj në 93-shin armët kimike, pastaj kemi minat e tokës në 97, në 2008-ën janë këto quheshin predhat thermuese. Po, dhe pastaj kemi armët nukleare në vitin 2017. Pra kjo është pak a shumë situata që ofrohet deri më tani dhe jemi në vitin 2021 ku kërkohet të vazhdohet më teme me këtë nisëm apo jo. So tell us, Daniel, about the importance of your campaign and the importance of Albania joining the treaty. Absolutely. Well, what we've seen, and as you saw from that graphic that you presented, is that typically what happens with weapons that are considered unacceptable is that they're prohibited and then a process for their elimination takes place. So we're not surprised that, for example, the nuclear weapon states haven't joined yet because, of course, they want to keep their weapons. But what's important now is, sorry, go ahead, yeah. Si pas kronologjisë ne shikojmë pra që kur armët ndalohen, pastaj ka një proces për eliminimin e tyre dhe sigurisht që ato vende që I kanë këto armë bërthamore nuk duan që t'i dorëzojnë ato.
So what we've seen from the past historical processes is that these treaties have an impact even on countries that don't join the treaties. And of course, that for us means primarily the nuclear weapon states. But it's also crucially important that all governments take this opportunity to reject any use or any reliance on nuclear weapons for their national security. Unfortunately, Albania is one of those countries. So what we really hope now, and what the treaty will do to countries like Albania, is put them under increased pressure to say, we don't want anything more to do with these nuclear weapons. We're still happy to be part of military arrangements, but nuclear weapons, not acceptable for us. Ajo çfarë ne kërkojmë të bëjmë të qartë është që ky traktat ndikon jo vetëm vendet që i kanë armët bërthamore, por edhe ato që nuk i kanë, dhe do të ishte trysni e shtuar mbi qeverinë e Shqipërisë që edhe Shqipëria t'i bashkojë këtij traktati, pra bëhet e qartë që thotë që ne nuk duam të kemi të bëjmë, as nuk duam të mbështetemi më mbi, si kemi patur tonat asnjëherë, por që njerëzimin pra mos mbështetet mbi përdorimin e armëve bërthamore. Në fakt, Suela, ky është një traktat i cili është miratuar për 122 shtetesh tani më, dhe natyrisht jemi në një kohë alarmante, kriza është globale dhe besoj që është një argument që duhet trajtuar me shumë thjeshmëri, por sipas teje, pse duhen ndaluar armët bërthamore? Cili do të ishte argumenti që ti do t'jepje? Aulona, së pari më lejo të them që fushata ndërkombëtare për ndalimin e armëve bërthamore, pra i ken që Daniel përvajtson, është një fushatë e cila ka fituar çmimin Nobel në vitin 2017. Pra është një organizatë, çmimi Nobel për paqe, pra është një organizatë e rëndësishme e cila ka ndërmarrë këtë nismë, le të themi, historike. Ndërsa argumentat për ndalimin e armëve bërthamore janë disa. Së pari kanë të bëjnë me pasojat katastrofike humanitare. Në të gjithë e dim nga përvoja Hiroshimës dhe Nagasakit, që kanë përvoja të pallogaritshme mbi njerëz edhe dekada pas shpërtimeve, por kjo gjë është e verifikuar edhe ka patur dhe testime nukleare, Aulona. Ne njohim vetëm Nagasakin dhe Hiroshimën, por në fakt testime nukleare janë kryer edhe më vonë, të cilat gjithashtu lënë pasoja në njerëz, por edhe në mjedis. Armët bërthamore kanë pasoja, kanë fuqinë të ndikojnë në klimën globale, pra gjithashtu ndikojnë në prodhimin bujqësor. Dhe më e rëndësishmja në një kohë pandemie si kjo që po përjetojmë, armët bërthamore, mirëmbajtja e tyre është jashtëzakonisht e shtrenjtë dhe para burime publike të shteteve të cilat i kanë edhe i mirëmbajnë ato, në vend që të harxojnë për shëndetësinë, për kërkim shkencor, shkojnë për mirëmbajtjen e këtyre armëve. Daniel, towards the end of the interview, I wanted to ask you, do ta pyes tani se çfarë mund bëjnë njerëzit e zakonshëm që na dëgjojnë në një moment si ky, pra. Young people might hear us at this very moment and they ask, how could I help? Absolutely. Well, there's lots of ways that people can get involved. I mean, nuclear weapons are an issue that affects so many different aspects of society. So people need to ask themselves, what is my relationship with them? I just mentioned three projects that we're working on. First, reach out to your local politician or your national politician. Any politician has the right to raise this issue at the parliamentary level and to ask the government, why are we still involved with these weapons in any kind of way? A second way is to ask your local government, your city government. Një mënyrë e parë pra se si njerëzit mund përfshihen është që të kërkojnë politikanëve të tyre në mënyra të ndryshme dhe të përsëritura, pra sepse ne jemi ende në anën e gabuar të historisë dhe jo kundër armëve bërthamore. Go ahead. So another level is the city level. Cities, there's now a global alliance of cities called under the ICANN Cities Appeal, following the example that we've seen with responses to the climate emergency and of course to the COVID-19 pandemic, where we see cities stand up and take ownership of an issue of importance to their citizens. Cities can also speak up on this issue. Qytetet vetë pra bashkitë mund të organizojnë, ka një organizim të mirë të qyteteve në gjithë botën që janë qytetet ICANN, pra, kështu që edhe në linjat pushtetit vendor, qytetet vetë mund të mbanin qëndrimet. Themi Tirana për shembull do të ishte kundër armëve bërthamore. Dëshmëria ndaj kësaj çështje është shumë e madhe, sidomos kur shikon pastaj edhe shifrat që flasin vetë, për sa i takon së mos vendeve që posedojnë armë bërthamore. Rusia ka 6375 armë bërthamore, më pas diqet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, vjen Kina, Franca, Mbretëria e Bashkuar. 5800 pra. Po, dhe e fundit është Korea e Veriut me 30 deri në 40 armë bërthamore dhe nuk janë pak natyrisht, edhe të tjera shifra që vërtet të bëjnë të flasin shumë, kështu që e kuptojmë
them shumë drejt edhe shqetësimin e Suelës edhe kolegëve të saj në lidhje me këtë traktat, i cili hyn në fuqi pikërisht sot në datën 22 janar. Suela, ne vërtet falenderojmë, të pam në një aspekt ndryshe sot edhe është gjë e bukur kur shikon se je vërtet e vëmendshme ndaj këtyre ngjarjeve dhe ne të mbështesim gjithmonë. Daniel, thank you. Keep up the good work. Thank you so much. Appreciate it. Faleminderit Suela, mirupafshim. Pra ishin Suela Lala me Fondacionin së Bashku në Tiranë, Daniel Hogsta me I në Zvicër që na bashkohen. Pra sot është dita kur traktati kundër armëve bërthamore hyn në fuqi.